Aktori dhe këngëtari Beskallako ka bërë një reagim mjaft të sinqert në llogarinë e tij në Instagram, duke u kthyer përgjigje të gjithë atyre që i kanë kritikuar apo pyetur mbi rrethanat e pjesëmarrjes së tij në protestat e fundit qytetare. Përmes një letre, Besi ka sqaruar pozicionin e tij dhe arsyet sepse ka zgjedhur të jetë në shesh krah njerëzve të thjeshtë. Aktori ka nisur reagimin e tij duke cituar pyetjet skeptike që janë bërë së fundmi. Po ti pse del në protestë? Ti je mirë, duke shtuar se ka dhe nga ata që akuzojnë se e bën këtë gjë thjesht për vëmendje apo për të marrë më shumë ndjekës në rrjetet sociale. Besi ka hedhur poshtë me njëri këto aludime duke theksuar se nuk ka nevojë për vëmendje të tillë, pasi gëzon mbështetjen e 1.2 milion njerëzve që e kanë besuar dhe duart rrokitur, si në ditët e tij më të mira, ashtu edhe kur ka prekur fundin. Më tej ai ka sqaruar se motivi i tij vetëm është lidhja e fortë me vendin dhe njerëzit e tij. Unë dal sepse jetoj në këtë vend, dal sepse këtu jetojnë familjarët e mi, miqtë e mi, njerëzit e mi. Dalë sepse prej vitesh shoh të njëjtat plagë, të njëjtat probleme dhe të njëjtën lodhje në sy të njerëzve, shkroi aktori duke bërë të qartë se nuk mund të qëndrojë indiferent ndaj realitetit shqiptar. Besi nuk ka nguruar të prekë dhe marrëdhëniet e tij me politikën, duke deklaruar prej razi se nuk i detyrohet asgjë, asnjë palë politike. Përkundrazi, ai rrëfen se shoqërimi apo miqësia me njerëz të politikës i ka kushtuar shtrenjtë në jetë, nuk kanë përfituar kurrë nga askush. Përkundrazi, kanë paguar koston ka të qenë mik i njërit apo i tjetrit në politikë. Kosto që i mbajende mbi supe, si baltosja më e madhe që mund t'i bëhet një njeriu, shprehet ai me nota zhgënjimi. Në mbyllje të letrës së tij, Beskallako ka theksuar se pikërisht statusi i tij si artist e detyron moralisht të mos hesh përpara shqetësimeve qytetare, ku komentuesit në rrjetet e tij sociale specifikojnë ndjeshmërinë e madhe ndaj kauzave mjedisore si ajo për Zvënecin dhe Nartën. Ai përfundon mesazhin e tij duke thënë se arti e ka mësuar të jetë pranë njerëzve që e bën këtë që është sot. Edhe se po të zgjidhte heshtin do të humbiste shumë më tepër nga vetvetja, se sa çdo gjë që mund të fitonte nga komfortimi. Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit.